Këte i futesh, këte? Dirë një qikë bukur se mi keni shëmtuar ato fotografi të konkret. Keni një komend në gjithë me akuza që ke bojen? Nuk kam asë një komend për momentin. Si orientonit pacientët të shkonin në spital privat? Kur në jetën time nuk e kam bërë këtë gjë. Cila është marrëdhënia juaj? Unë jam doktoresha Alketa Pere dhe kur në jetën time nuk e kam bërë që pacienti të shkojnë në spital privat. Pacienti me kancer duhet të trajtohet në spitalin onkologjik. Duhet të jetojnë gjitha spitalet private për aktivitetin që kryen. E falenderoj dhe prokurorin për punën që ka bërë. Duhet një ndryshim rrënjësor në onkologji. Unë do prononcohem mbrapa. Sot kam ardhur të mbroj veten time, jam komplet e pafajshme, do prononcohem mbrapa nëpër media dhe do sqarohet gjithë. A keni ushtruar detyrën e paregjistruar në një klinik private? Jo. Ju bëjmë me dije mediave, jo, në asnjë klinik private unë nuk punoj. Unë kam 10 vite, ai orientonit pacientët. Prit një minutë, një nga një. Një minutë mi. Po sepse më keni mërzitur ju gazetarët, se më keni shtrembëruar fotot. Më keni edhe më dini vetëm fotot më intereson. Vetëm fotot ju intereson dhe ato foto. Është dilni bukur, ju intereson. Dilni bukur në kamerë. Po duhet të ruhet etika, për atë punë keni mbaruar. Në Shqipëri mungon etika. E ruani ju etikën zonë? Po e ruaj deri në fund etikën. Sidomos me pacientin neoplazi. Sepse kam dhe pacient me kancer në familje. Zonja Vere, ai orientoni ju pacientët e privatit. Çdo gjë çdo thot një pacient me kancer. Çfarë ndodhte në familje? Çfarë ndryshime duhet të bëjë? Nuk di asgjë. Çfarë ndryshime duhet bëjë situatës? Ku duhet ndryshuar? Duhet të ndryshojë struktura e spitalit. Duhet të ndryshojmë pajisjet. A i keni ngritur si shqetësim këtë? Jam shumë e lumtur. A i keni ngritur si shqetësim? Po, mbaroj, jam shumë e lumtur me prokurorin, që prokurori e ka quajtur rrugëtimi. Edhe duhet që çdo njeri në qelizë ta di rrugëtimin e pacientit neoplazik deri në fund. Edhe kësaj duhet t'i hyjnë dhe në gazetar. Ka shkelje të tjera dhe në spitalet të tjera të QSU-toja ose në spitalet jo, nuk e di për spitalet. Çfarë keni bërë ju, doktore? Në spitalin ton, një minutë, në spitalin ton nuk ka shkelje. Mund të ketë dikush që mund t'i drejtojnë në spitalet private, sepse gjithë personat që merren, që janë të punësuar, mund të jenë të varur nga ekonomia, më the të thash, por duhet të sqarohen mirë gjërat se kush i ka drejtuar pacientën në privat. Kush i ka drejtuar? Cila është marrëdhënia juaj? Kush i ka drejtuar? Dhe ku drejtohen për në privat? Unë nuk jam shteti, moj zonë. Unë përfaqësoj veten time dhe në momentin kur unë kam mbledhur dosjen, një minutë se e di unë që i di gjithë aty. Një minutë. Unë kur kam mbledhur dosjen time për të konkuruar për të drejtuar atë institucion, dosja ime ka përfunduar në plerë. Zonja Pere, kush mjek i drejton të pacientat e privatit? Cili mjek? Kush është e shkarkuar nga të? Unë nuk kam. Vendim të jo, nuk jam e shkarkuar. Ju do vazhdoni të shkoni në onkologjik? Po pa tjetër që do shkojnë në onkologjik. Ka një vendim që nuk jeni në pjesës. Po kush e ti ore, ti si as kushi.